Falni, kamon si? Urdhroni. Nuk më mba keni mend. Më kujtojni. Kam ardhur për ju. Desha të bisedoj diçka të rëndësishme. Me mua? Natyrisht. Flisni, po ju dëgjoj. Këtu? S'ka gjë. Kur të marroni punën, po ju pres. Miru pafshim. Unë po pres. Do t'ju flas hapur. Që kur jemi njur, kam menduar vazhdimisht për ju. Si të thuash... Më falni, por unë nuk ndi asgjë për ju. Më presin, trekne mirë. Ashtu? Më falni, po kjo për mua është tepër e rëndë. Jo, mos ikni. Si është e mundur, nuk mund ta besoj. Po ja që duhet ta besoni. Edhe një moment, ju lutem. Dua të shihemi përsëri, të bisedojmë. Ndoshta gjendet një mënyrë. Gjithmonë gjendet një mënyrë, di plot shembuj. Më dëgjoni, ju lutem. Mos mvisni kon kot, tunja tjetër. Tu e kanë vajzat. Në fillim duan të provojnë sa i vendosur je, pastaj? Më duket sa si ndryshe rasti saj. Kam frikë se dikush tjetër do t'jetë në mes. Të insisto? Mos u tërhiqë. Verifikoje mirë. Duhet të binet ajo që ti je i vendosur.